Në studio kam Agrondidën nga FASK, ku do të flasim më shumë për goren e Brezovicës, e cila është dashur të filloj me datën 8 dhe 9, por më duket është anulu gjithçka. Çka ka ndodhur me mua në studio është zotri Agroni, me cilin do të flasim për detajet e tjera. A gja Agron, po thras kështo, të kam shpesh në studio, herën e kalume që ishe tregove që pëmbohet gara e kalume, edhe umbajt gara me shumë sukses, po që ka ndodhi me garen e Brezovicës? Mirë mëngjesi së pari, edhe mirë se erdhe. Ju përshëndes edhe juve faleminderit për ftesën, si që jeni edhe të informum, sa i përket garës së Brezovicës, ka qenë në kalendarin e cila është e përditësuar të Federatës së Autosporteve të Kosovës. Ne i kemi kryt gjitha punët si përpara që i kemi bërë rreth lejeve të sigurimit dokumentacionit në institucionet tona relevante, duke përfshi Ministrinë e Kulturës, Ministrinë e Infrastrukturës, por fatkeqësisht që duhet të kërkojmë edhe falje prej garusve që kanë investuar shumë në këtë garë, në automjetet e tyre dhe në përgjithësi në organizimin e garës Autoklubit Ferizajt, që ka përgatitur shtegun, organet që normal që ata janë matë përgjegjës për këtë situatë, kanë patë jo të arsyeshme që të matë gara, edhe pse ullëzimi i ri për menaxhimin e krizës, gjithsesi menaxhimin e pandemisë, pika non to që garat individuale mund të bëhen, po fatkeqësisht kanë patë arsyeshme që mos bëhet. Thonë, na nuk mund të asi, na e kemi kry obligimet tona edhe mirë presim një vendim të tjilë. Na jemi të në kohën duke përcjedhë dhe duke zbatuar të gjitha ullëzimet e qeverisë tonë. Me të pytë, cila ka qenë arsyeja që ju është dhënë ju që të ndërprehet kjo garë, në fakt sa ditë para jeni njoftu para garës që po ndërprehet gara, se është goxha një farë humbje e madhe, sidomos e tregove për krejt garusit që kanë vendosur me qenë pjesë e kësaj gare. Po, si çdo herë na paraprakisht para dy javë para se ta si kemi garën, si kemi kalendarin, në bazë të kalendarit na paraqesim kërkesat, varësisht a do të jenë në rrugë regjionale apo rrugë lokale, organeve të kompetent, na i kemi siguru dokumentacionin, lejet i kemi marrë, po policia e Kosovës ka pa të arsyeshme që gara mos të mbahet, ndoshta edhe është kapaciteti i tyre, kanë arsyet e veta, edhe është sigurisht çështja e pandemisë. Sigurisht që është çështja e pandemisë, po a gja Agron, më trego sa garus kam pas me marrë pjesë në këtë garë? Zakonisht... Sa kanë humbje këta garus që është dashë me qenë pjesë e garës? Humbja ma e madhe është morali i tyne. Faktikisht ata entuziastat, adhurus të autosportit, sigurisht është një dëshprim për ata, po ju siguroj që na do të përdicojmë për sëri kalendarin, besoj se kjo situatë do të kalohet edhe na do të reorganizohme dhe do të majmë përsëri garën e Brezovicës, ndoshta pak ma vonë, kemi afat deri në tetor të përdicojmë kalendarin, edhe pse shtegu është shumë atraktiv, është shtegu që është riasfaltuar, du më tonë është rifreskuar asfalti ri edhe është në një teritori shumë pikante në pjesën e Brezovicës, du më tonë rrugën për Preval, është në një lartësi bidetare. Starti është një lartësi bidetare, Brezovica është 1015-1020 metra dhe Caku është dikun nër Preval, një 200-300 metra nër Preval, 1500 metra, du më tonë është shumë interesante dhe shumë atraktive. Gara ka pas me mbajt në atë pistë ku edhe përmendë të i tregove detajet, sa është e the që është atraktive si pistë, për dalem se përdu me undalë pak me folë për qitë pjesën pozitive, me qenë se së është mbajt e sigurisht përshpresojmë që dyri në muajin të torë të mbajt dhe të përsëritet data, tjetë një data e caktume për garen, mos të humbin edhe mos tjenë të demoralizuar moralisht kritë të agaru se një kosisht edhe me anë të bugjeti, sepse sigurisht që kjo pun ka qenë edhe investim. Po më trego pak për pjesën e shtegut, kur përflasim për pjesën atraktive të shtegut, sa ka qeni gjatë shtegu? Shtegu... A ka pas publik rreth? Shtegu është në bas standardeve, dhe më të ne dini rrugën Brezovic, Preval, Prizren, është riasfaltuar, gjërësia minimali është 5-6 metra, gjatësia ku mbahet gara është 7.7 km, gjatësia 7.700 metra, fillon, si thashe dhe ma
pak parës, starti është në një larsim bidetare 1500-1020 metra, ndërsa caku është në një larsim bidetare përmbi 1500 metra. Du më thonë, diferenca është dikun 400 metra, 400-480 metra larsim bidetare. Është tepër atraktive për garus, edhe besoj se shtegu i Brezovicës mund të konkuron edhe si shtegu i Kullës të mbahet edhe kampionati Evropës Qendrore në automobilizmin malor. Agjagron, sa gara organizon FASK brenda një vite? FASK-u çdo vjet. Afërsisht, ndoshta s'po po. Po, po, FASK-u çdo vjet sipas plan programit vetë që i ka dhe ka planin e vet strategjik 3 vjeçar. Ne kemi para si vjet të kemi 19 gara në përgjithësi, po janë në disciplina të ndryshme. Mm-hmm. Edhe është disciplina malore, është disciplina slalom për mashkull, për femra, është karting edhe drag. Mm-hmm. Faktikisht në disciplinën malore kemi 6 gara. Dy gara kanë qenë si kampionati përbashkët në Shqipëri dhe në Maqedoni, në Krushevo dhe në Kruj. Pastaj kemi pas garën në Shtimle, gjithsesi në grupin e garave të slalom. Katër garat për mashkujt slalom edhe katër garat slalom për femra. Mm-hmm. Kemi pas katër gara karting, që është fillimi i mësimit për të rritë fëmijët që të mësohen gjithësisht, edukohen aspektin e vozitjes automjeteve dhe të kyqen garave, do më thonë, të përgatitet kuadri. Dhe kemi pas dy gara për si vjetë në dragë. Si pas kalendarit, gjithsejt 19 aktivitete sportive. 19 aktivitete sportive, cila disciplina jënë disciplinat më atraktive? Zakonisht disciplina më atraktive për neve, me të cilën kemi fillu edhe në përgjithsi në këtë pjesë të Balkanit, është janë garat malore. Mm-hmm. Ashtë talomi diri dikun se me talom për mundomi të sensibilizojmë edhe pjesën e më të bukur të garusve tonë, faktikisht garueset që të kyqen në autogarat, pastaj është dragu edhe kartingu. Po të njëjtën kohë, kjo pjesa e garave malore që zhvillohet, nuk është veç me shku me mbajt një garë malore, me u knash ndësha i grupi aty është edhe me u promovu vendet më të bukura që i ka Kosova, e na kemi shumë vende malore për me promovu, shu që po më vjen mirë edhe për mes FASK-it ka vite të tona që bëhet kjo pjesë promovuse, po Agjagron, më trego cilat, qëfar loje të veturave, qëfar brende të veturave, kam pas me marë pjesë nesër dhe pas nesër në garën e Brezovicës? Si që thash edhe në emisionin para prak që kemi pas në lidhje me përgatitjen e garës për kampionatin e Evropës Qendrore në Kull, veturat cilat janë të i vozit në Kosovë për momentin, viteve të fundit janë veturat që janë vozit në përshtegjet edhe vozitin në përshtegjet e kampionateve të evropiane dhe botërore. Mm-hmm. Kemi veturat shumë të përgatitura, mënyrë profesionale të shtrejta, po edhe garusit janë tepër të mirë, janë profesional. Janë profesional dhe kanë arritë sukseset shumë të mira bile në garën e fundit që kemi pas në Grashtisë, janë shtyer edhe rekordi i Grashticës, se cilin e ka thyer garusi i prizenit autoklubit DNG të prizenit Liridon Kalenderi me veturën e ti Mitsubishi Evo 9, karit edhe kohën matë mirë për këto 20 vjetë që banë garet në shtegjet kosovare në shtegun e Grashticës. Kemi edhe... Sa kohë e kam bëri shtegun? Është dikun 1 minutë e 34 sekunda, është gjatësia dikun 2 kilometra e 700 metra. Dhe më thonë është një kohë tepër e mirë, po duhet për me pas atë kohë edhe kurajo edhe zemër, po edhe djeni, edhe shdërvjellësi me pas me pat me arrit atë kohë. Se është kohë e shpejtë, në është një shteg i gjatë, 2.7 kilometra, po që atë është garë shumë e sigurt, është garë e sigurume që nuk ka asë një pikë rëziku, përshkak që kujdeset FASK-i mos me pas rëzikë kësaj për këtë kësaj pjese. A Gjagran, kafen mos e harro, është për ty, e kemi servu të pjese e tavolinës për ty, ose mund është me u shërby edhe me Jafa, kemi këtu pjetë freskuse nga brendi më i mirë vendor Jafa, që në afron lojët ndryshme në trak. Unë po të përshëndes, po të falenderoj shumë, po shpresoj që me të pas këtu prapë në studio, me diskutu për një datë tjetër të mundshme, me, që në fakt ishalla vendoset me umbajt gara.
Faleminderit edhe për ju, edhe njerë kërkoj ndjes, shfryzoj rastin në Sem Leoni të kërkoj ndjes prej të gjithë adhuruesve të sportit, autosportit në Kosovë, prej garusve, prej autoklubit të Ferizajt të kanë përgatit garën, fatkecisht është anulluar, po na do të mundomi që të përdiqem edhe njerë, pranoni ndjesat faljen e Federatës Autosporteve të Kosovës, në emër të kryetarit edhe në emrin tim personal edhe njerë kërkoj falje, besoj se do të përdiqojmë kalendarin dhe garën do të majmë pa tjetër. Atë falë, për mduke të keni nëse veç kanë qenë të nashiku, një kërkim falje prej Agjës Agrën. Agjë Agrën, faleminderit shumë për krejtë fundet të ajtë i solëk në studio. Shifet, besoj se takomi dhe herën tjetër juftoa, po... Me knaci, mund është jo rrëdhe pak, unë t'i po t'mbaj këtë, dhe sigurisht dhe t'a vazhdojmë pak këtë kafer me mpi, unë e përshkojtë një tas, po e lovet pjesën tjetër studios. Një ta do t'na informoj më shumë saj për këtë motet.